Shoshe, unë me qare s'funksionoj, zotri deputet. Me mu, me qare nuk mundesh me funksionu. Këtu ka regula. Fjala ipet, kur t'ipet fjala, fjallën e merë. Deputete, unë fjallën. Faleminderit deputet Abrashi. Tani ka... Ani prit, se s'mundesh mu që pa ta dhon fjallën. Po nuk mundesh pal... Fjallën e ka deputeti Ariana Musliu Shoshe, unë me qare s'funksionoj, zotri deputet. Me mu, me qare nuk mundesh me funksionu. Këtu ka regula. Fjala ipet, kur t'ipet fjala, fjallën e merë. Deputete, unë fjallën. Kryetare, të kësha lutë shumë më së shkel regulorën, sepse ja ka përmend emrin dhe ka të drejt replike. Të lutëm, veç respektu regulorën, gjela është aty mundet me ndimu, pa problem. Vazhdojmë me... Deputete edhe një herë, a dëshironi të flisni apo jo? A dëshironi të flisni apo jo, deputete? Vazhdojmë me deputetin si pas radhës, deputeti Ermal Sadiku. Deputeti Ermal Sadiku, pas taj kthehemi në emër të grupit Flet për Parim Gruda. Zonja kryetare, përbes nuk është ferme në qitë mund në qitë si pozite. T'lutem, dëgjëm, mos të degradojna, one e du shumë që të institucion, e kuptoj situatën, por nuk është ferme në qitë mund si pozite. Pra po esh një dorë për fjallën? Jo, nuk po e ki dorë, po ju zgjedhni këto probleme me zveti, pas ta jam a dorë mu, t'lutë, të këtë fjallën mu. Se nuk është ke luftë e jam, ja jetu më qitë mund pozitë. Në emër të grupit parlamentar të PDK-s flet deputeti për Parim Gruda. Qare mës na ikë për kështu. Sa kuptova, unë nuk e një fjallën deputeti, se s'ka prit ju me adho fjallën. Okej, atere për me... për me kalu këtë, se du të me kalu këtë, se s'puna me mete kjo. Unë po e flasë, unë po e flasë në emën të Partisë Demokratike.